Bashkitë e Juglindjes së Shqipërisë duan të dalin me një paketë të përbashkët turistike. Kjo kërkesë është artikuluar sërish në disa takime të mbajtura në nivel lokal dhe qendror, si dhe është përmendur nga ministra e Turizmit Mirela Kumbaro. Por derisa oferta po mbetet vetëm në letër, guida turistike kanë bashkuar forcat për të arritur atë që nuk po e realizojnë dot institucionet. Në këtë stint të ftohtë, ata po promovojnë zonat malore dhe të tjera pika të rëndësishme të Juglindjes, të cilat tërheqin personat e apasionuar pas natyrës. Vitet e fundit, interesi është në rritje për të vizituar jo vetëm monumentet e natyrës, po dhe ato të kulturës, pra turizmi natyrës, po një zhvillim, le të themi, vitet e fundit dhe në Pogradecë. Jemi munduar që ta shtrim turizmin e natyrës pak më gjerë se Pogradeci, pasi kemi mjaft destinacione që njihen pak nga turistët. Në fakt, këto janë mundësi për ta diversifikuar paketën turistike të rajonit të Korçës, për t'i dhënë më tepër mundësi përveç turizmit kulinar, kulturor, historik, ne shfaqim edhe bukurinë natyrore të cilat duhen promovuar ose njihen pak. Në fakt, institucionet janë akoma në përzyra dhe në përtakime dhe në kuadrin e fjalëve. Neve jemi përpjekur që këtë ta çojmë në veprim. Dhe sot kemi një grup relativisht të madh vizitorësh, alpinistësh, të cilët po vizitojnë këtë. Mbi kemi gati 40 pjesëmarrë sot. Sigurisht ka një veçori ky aktivitet. I ka larguar të rinjtë nga divanet, ka lënë ato uqet e tyre të kafeve, të cigareve, të alkoolit, cilat stimulojnë edhe nga emisionet televizive dhe kanë dalë në natyrë ta shijojnë atë. Guri Kami tashmë është pjesë e hartës turistike të Pogradecit, duke diversifikuar mjaft hartën turistike të tij. Është i shënjuar, bën pjesë edhe në harta, siç e tham, dhe është një nga atraksionet më të rëndësishme turistike, sidomos ato natyrore, duke zhvilluar më tepër ekoturizmin dhe turizmin malor. Po përpiqemi që të alternojmë pak edhe në ofertën tonë turistike. Nga Shebeniku të ofrojmë edhe pjesë të Pogradecës, po pse jo edhe pjesë të Juglindjes, pjesën tjetër të Juglindjes të Korçës, siç është Korça. Ky është një nga destinacionet që unë kam shumë për zemër fakt, është relativisht i lehtë për gjitha moshat dhe ka pamje fantastike, sidomos kur del të pjesa e majës të Gurikamjes. Korça, Pogradeci, Kolonja, Devolli dhe Maliqi kanë zona natyrore interesante për të shkelur. Shumica e tyre janë të shënjuara si shtigje, por mungojnë materialet e përbashkëta informuese dhe promovuese nga institucionet.